Vazhdoj me klasën e 8, ushtrime nga inekuacionet. Në orën e kaluar kemi shpjeguar inekuacionet dhe kemi marrë disa rregulla dhe vetitë e tyre për zgjidhjen e detyrave të ndryshme. Kemi thënë nëse është jobarazimi ose inekuacioni më e madhe ose më e vogël, atëherë pika nuk përfshihet në bashkësi. Pra nuk është brenda jetësimit dhe përdoren klapat e vogla. Nëse kemi jobarazimin më e madh ose barës, ose nëse kemi jobarazimin më e vogël ose barës, pikat përfshihen në bashkësi, ose përfshihen e hijezin dhe përdoren klapat e mesme. Detyra 1. Të zgjidhet inekuacioni 2x minus 1 më e madh se 13. Pra, dyfishi i një numri kur zbritet me 1 është më i madh se 13. Cili është ai numër? Minus 1 kur del në anën tjetër është plus 1, sepse i kemi shtu dy anët e jobarazimit me plus 1. Plus 1 mbetet në anën e djathtë. Minus 1 plus 1 në anën e majtë bëhet 0, pra nuk ka nevojë të shkruhet 0. 2x, këto japin 14, 2 është i lidhur me shumëzim për x-in, kur del në anën tjetër del pjesëtim. 14 pjesëtim për 2 është 7. Pra x është më i madh se 7. E marrim në grafik, x i më i madh se 7 janë numrat më të djathtë. Është 8, 9, 10 e kështu me radhë, por është edhe ata edhe me presje dhjetore. 7.1, 7.2, ndërsa 7 ka mbet jashtë hijezimit, sepse është jobarazimi rigoroz, po t'ishte ky më i madh ose barës, atëherë pika do të hynte brenda hijezimit. Me që pika është jashtë hijezimit, këto përdoren klapat e mesme dhe me që është jashtë hijezimit përdoren klapat e vogla dhe në anën e djathtë të intervalit përdoren klapat e vogla po ashtu. Sepse plus pafundësi nuk mund të merret brenda hijezimit. Pra x është element prej 7 deri në plus pafundësi. Kjo është zgjidhja e këtij jobarazimi. Pra kur themi dyfishja i një numri kur zbritet me 1 i jep një numër më të madh se 14, atëherë këta janë ata numra, është 7.1, 7.2, 8, 9 e kështu me radhë. Po e marr për shembull 8, 2 herë 8, 16, minus 1, 15. 15 më i madh se 13, po. Po ta merrim 10, 2 herë 10, 20, minus 1, 19, 19 më i madh se 13, po. Po ta marrim një numër që është jashtë zgjidhjes, për shembull 6. 2 herë 6, 12, minus 1, 11, 11 më i madh se 13, nuk është e vërtetë. Detyra 2 të zgjidhet inekuacioni 3x minus 5 minus x më i madh ose barës 3 plus x plus 5x. Ndryshorët që janë në anën e majtë mund të mblidhen ose zbriten bashkë. 3x minus x është 2x. 5 nuk ka ndonjë numër tjetër në anën e majtë për të mblidhur bashkë. Prandaj përshkruhet më i madh ose barës përshkruhet. 3 nuk ka numra tjerë, përshkruhet. X plus 5x është 6x, sepse x-at mblidhen bashkë dhe ose zbriten, numrat mblidhen bashkë ose zbriten bashkë. 2x përshkruhet plus 6x kur del në anën tjetër është minus 6x.
3 përshkruhet minus 5 kur del në anën tjetër është plus 5. Ose themi dy anëve të jo barazimit i kemi shtu plus 5 dhe dy anëve të barazimit i kemi shtu minus 6x. 2x minus 6x është minus 4x, 3 plus 5 është 8. Tani këtu pjestojmë dy anët me numrin minus 4. Këtu poshtë vjen minus 4 edhe të 8 që vjen minus 4. Minus 4 pjestu për minus 4 është 1. Nuk ka nevojë të shkruhet 1, sepse 1 herë x është x. Por me që pjestimi ishte me numër negativ, atër shenja ndryshon. Ishte më i madh ose barës, bëhet më i vogël ose barës. Kemi thonë në orën e kaluar sa herë keni shumëzim të dy anëve me një numër negativ ose sa herë keni pjesëtim të dy anëve me numër negativ, shenja ndryshon. Po të ishte këtu vetëm 4 pa minus, atër shenja mbetet e njëjtë, ishte më e madhe barës dhe të mbetej më e madhe barës. Ose që kemi thënë ndryshe, minus 4 është i lidhur me shumëzim, kur del në anën tjetër, del i lidhur me pjesëtim. Por sa herë tjetë i lidhur me shumëzim, shenja ndryshon nëse ai numër është negativ. Ose sa herë tjetë i lidhur me pjesëtim, shenja ndryshon nëse ai numër është negativ. Nëse ai numër është pozitiv, shenja nuk ndryshon. Minus e mbetet, 8 pjesëtim për 4 është 2. Pra x është më i vogël ose baraz me minus 2. E marrë në grafik minus 2. Këtu i dini janë numrat minus 1, 0, 1, 2 e kështu me radhë, ndërsa në të majtë janë numrat minus 3, minus 4, minus 5 e kështu me radhë. Por nuk ka nevojë të shkruhen, mjafton të shkruajmë vetëm numrin që është në zgjidhje të detyrës. X i më i vogël se minus 2, më i vogël se minus 2 janë numrat në të majtë. Ose barës, prandaj pika hin brenda hyjëzimit. Atër x element prej minus pafundësisë deri te minus 2. Te minus 2 klapa mesme, sepse është pika brenda hyjëzimit. Kjo është zgjidhja e detyrës. Sepse këtu mund të marrim numrat çfarë dojmë për të kryer provën e detyrës. Për shembull, nëse marrim në vend të x-it minus 3, minus 3 a është brenda hyjëzimit? Po, sepse këtu është minus 3, këtu është minus 1. 0, këtu është minus 4. Atëre, në vend të x-it zëvendësojmë minus 3. 3 herë minus 3, po e bëjmë provën. 3 herë minus 3, minus 5, minus në klapa minus 3. Në vend të x-it, ky minusi është këtu, minusi i dytë është i treshit. Më i madh barës, 3, plus në vend të x-it e kemi minus 3, plus 5 herë në vend të x-it e kemi minus 3. 3 herë minus 3 është minus 9, minus 5 përshkruhet, minus herë minus është plus. 3 përshkruhet, më i madh ose barës, 3 përshkruhet, plus herë minus është minus, 3 përshkruhet, plus herë minus është minus, 5 herë 3, 15. Negative 9 edhe 5 negative, 14 negative. Pozitive janë 3, 3 pa 3 këtu është 0. Mujna mi mbledh negativet bashkë, por me që ekziston mundësia, këtu 3 pa 3 është 0. Mbetet minus 15. Minus 14 plus 3, më tepër ka negative, është minus 11.
më i madh ose bara s'ke përshkruhet. A është e vërtet se minus 11 është më i madh ose i barabart me minus 15? I barabart nuk është, por është më i madh, atëherë e vërtet është. Minus 11 është më i madh se minus 15. Këtu në grafik e dini numrat që janë negativ, ata që kanë vlerën absolute, nëse janë negativ, ata që kanë vlerën absolute më të vogël janë më të mëdhenj. Pra minus 11 që nuk është më i vogël se minus 15. E pse dul ky jobarazim i vërtet? Pse dul ky jobarazim i vërtet? Sepse e morëm minus 3 i cili ishte brenda hyjezimit. Po ta marrim minus 1 i cili është jashtë hyjezimit, atëherë do të delte këtu jobarazim, do të delte i pavërtet. Por çka ndodh nëse marrim numrin 2 i cili është brenda hyjezimit, por është në skaj të hyjezimit. Po t'ishte x-i minus 2, atëherë kemi 3 minus 2, minus 5, minus, në vend të x-it e kemi minus 2. Më i madh ose baras 3 plus në vend të x-it e kemi minus 2. Plus 5 herë sa? 5 herë minus 2. 3 herë minus 2 është minus 6, minus 5 përshkruhet, minus herë minus është plus, 2 përshkruhet, më i madh ose baras 3 përshkruhet, plus herë minus është minus, 2 përshkruhet, plus herë minus është minus, 5 herë 2 10. Kemi 6 negative dhe 5 negative, 11 negative, pozitive janë 2 i përshkruajmë, ky 3-shi është pozitiv, 2 dhe 10 janë negative. 3 përshkruhet, 2 negative dhe 10 negative, 12 negative. 11 negative, 2 pozitive, më tepër ka negative këtu. Prandaj me i herë e shkruaj minusin, sa janë më tepër? Më tepër janë 9, sepse 11 pa 2 është 9. Edhe këtu më tepër ka negative, e shkruaj direkt minusin, 12 pa 3, 9. A është minus 9 më i madh ose e barabart me minus 9? Minus 9 nuk është më i madh se minus 9, sepse nuk është më i madh se vetvetja. Por minus 9 është i barabart me minus 9, prandaj jobarazimi është i vërtet. Sepse duhet vlen ose më i madh ose i barabart për të quajtur i vërtet. Detyra 3. Të zgjidhet inekuacioni 2x e treta minus 5 e dyta më i vogël se 4 e treta plus 2x e treta. Te këto raste të detyra, kur keni thysa, e gjeni emrusin e përbashkët. Dhe pastaj, nuk i shënon në vit të gjatë si kur shprehet, por shumëzon me emrusin e përbashkët në 2 anë të jobarazimit. Njësë e kina vepru dhe të ekuacionet. Emrusi i përbashkët i 3-shit, i 2-shit, i 3-shit dhe i 3-shit është 6. Shumëzojmë me 6, pjesën e parë, pjesën e dytë, pjesën e tretë dhe pjesën e katërt. Pra ishin i 6-et, këto tani kemi 6 herë 2, 12, pjesëtim për 3, 12 pjesëtim për 3 është 6. Falë këto. Vazhdojmë sepse këtu i kisha një gabim dhe rregullova dhe i bëna disa ndryshime të vogla.
për shkak të anulimit të x-ave. 6 herë 2 12, 12 pjesëtim për 3 është 4, ose 3 në 6 përmba 2 herë, 2 herë 2, 4. 6 herë 5, 30, pjesëtim për 2, 15, ose 2 në 6 përmba 3 herë, 3 herë 5, 15. 6 herë 4, 24, pjesëtim për 3 është 8, ose 3 në 6 përmba 2 herë, 2 herë 4, 8. Këto nuk kemi thys, 6 herë 2, 12. 4x përshkruhet, 12x është pozitiv në anën e djathtë, kur del në anën e majtë është minus 12x, 8 është në anën e djathtë, mbetet në anën e djathtë, dhe minus 15, kur del në anën e djathtë është plus 15, 4x minus 12x është minus 8x, 8 plus 15, minus 8 është i lidhur me shumëzim, kur del në anën tjetër del i lidhur me pjesëtim. Por, me që ishte negativ, shenja ndryshon, ishte më e vogël, bëhet më e madhe. Por përsëris, po t'ishte këto plus 8, pozitiv 8, me që është i lidhur me shumëzim, kur del në anën tjetër del i lidhur me pjesëtim, por shenja nuk do të ndryshon të në atë rast. Minusi këto është, nëse minusi është i 8-shit, atër minusi është njësoj ose i 23-shit, ose para thyses, ose i 8-shit, po e la minusin lartë e 23-shit. E paraqisim grafik. Minus 23 teta, x i më i madh se minus 23 teta, më i madh është vlera në të djathtë, më i vogël në të majtë. Më i madh, prandaj i ezojmë numrat më të mëdhej se minus 23 teta, dhe me që këto është më i madh dhe nuk është edhe barazimi këto ose baraz, atër pika mbetet jashtë hyjëzimit. Dhe me që pika është jashtë hyjëzimit, këto përdoren klapat e vogla. X element prej minus 23 të tetës deri në plus pafundësi. Kjo është zgjidhja e detyrës. Detyra 4. Të zgjidhet inekuacioni i dyfisht. 2x minus 7 më i madh se 3, 2x minus 7 është më i vogël ose baraz me minus 5. Në këtë rast, mund të themi brenda një detyre i keni dy detyra. Njëra është 2x minus 7 më i madh se 3, 2x minus 7 më i madh se 3, sepse prej kësaj anës kontër lexohet më i madh. Dhe leximi i rregullt në anën tjetër, 2x minus 7 më i vogël ose baraz me minus 5. 2x minus 7 më i vogël ose baraz me minus 5. Pra, shiko mirë, këtu ishte 3 më i vogël, e përshe shenjë ishte më i vogël, këtu tani unë e kam bërë shenjën më të madhe. Mendo mirë pse. Shiko ma parë i lexova pse. Minus 7, kur del në anën tjetër, është plus 7. 3 plus 7, 10. 2 është i lidhur me shumëzim, në anën tjetër del pjesëtim. Por, me që 2 është pozitiv, shenja më e madhe nuk ndryshon, mbetet e njëjtë. Po t'ishte minus 2, atëre shenja ndryshon. Edhe herë po përsëris, kjo rregull vlen vetëm për shumëzimin dhe për pjesëtimin. Nuk vlen për mbledhjen dhe për zbritjen. Këto patë minus 7, kur del në anën tjetër bëhet plus 7, por shenja nuk ndryshon për mbledhjen, as për zbritjen. Ndryshon vetëm për shumëzimin dhe për pjesëtimin, nëse para atyre numrave është minusi. 10 pjesëtim për ty është 5.
Pra, x-i më i madh se 5. Me që këtu nuk është ose baraz, pika 5 mbetet jashtë hyjëzimit. Tjetra, minus 7 kur del në anën tjetër bëhet plus 7, minus 5 përshkruhet. Minus 5 plus 7, këtu më tepër ka pozitive, prandaj rezultati është pozitiv. 7 pa 5 është 2. 2x përshkruhet. 2 është i lidhur me shumëzim kur del në anën tjetër. Del i lidhur me pjesëtim. 2 pjesëtim për 2 është 1. X-i më i vogël se 1. Më i vogël se 1 është në të majtë. Por ishte ose baraz, prandaj pika do t'jetë brenda hyjëzimit. Dhe këto dy hyjëzime paraqesin zgjidhjen e detyrës. X është element. Shikoj hyjëzimin. Prej minus pafundësisë deri te nishi. Prej minus pafundësisë deri te nishi. Këtu pika është brenda hyjëzimit, klapa mesme. Union, sepse këtu ka ndërprerje. Prej 5 deri në plus pafundësi. Klapa vogël sepse 5 është jashtë hyjëzimit. Deri në plus pafundësi. Kjo është zgjidhja e detyrës. Nëse merrni numra këtu, mes nishit dhe 5-shit, cilët numra janë? Është 2, 3, 4. Por ka dhe numra me presje dhjetor, për shembull 2.5, 3.4 e kështu me radhë. Ata numra nuk e plotësojnë këtë kusht nëse e bani provën. Ndërsa të gjithë këta numrat e tjerë që janë në interval të hyjëzimit, nëse e merrni për shembull numrin 6, 7, ose nëse e merrni numrin 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 100, minus 1 milion, të gjithë ata kur ta bani provën e plotësojnë këtë jobarazim të dyfisht. Detyrë shtëpie i shënoni këto detyra, e zgjidhëm me formën e njëjtë.